Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi përsëri në Udhkryq ku kam kënaqësinë të kem kryetarin e degës së Partisë Demokratike të Durrësit, njëkohësisht dhe deputetin e Parlamentit Shqiptar, si dhe numrin 1 në listën e Durrësit për Partinë Demokratike, pikërisht zotin Oert Bylybashi. Do doja që të përcillim fillimisht atë atmosferë të fund fushatës, por dhe ato indikator që ka PD-ja aktualisht duke referuar konkretisht Durrësit. Si paraqitë situata, zotë Bylybashi? Jemi në ditët e fundit fushatës dhe ditën e diel shqiptarët i drejtojnë qendrën e votimit, po ashtu qytetarët dursak. Ka qenë një fushatë që në traditën e gjithë ne, jo vetëm forcave politike, por edhe shqiptarëve, është një fushatë e shkurtër. Vetëm një muaj kohë, që nga dita kur u vendos, u arrit një marrëveshje që të hyhet në zgjedhje me disa kushte të reja tashmë. Në këto kushte, sigurisht e gjithë kjo kur opozita vinte nga një proteste gjatë 90 ditore, që nga një anë kishte ngritur fort, po themi, edhe vëmendjen e opinionit publik, vendas dhe ndërkombëtar tek çështjet që ngrinte opozita, një marrëveshje e cila praktikisht i grisi qeverinë e Edi Ramës, gjatë 90 ditëve u detyruan të ndronte 11 ministra dhe një zëvendës kryeministër. E gjithë kjo i dha një start shumë të mirë të rëndësishëm opozitës, Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, të cilët Partia Demokratike i respektoi plotësisht në atë marrëveshje që bën në hartimin e listave shumë emrore. Kemi parë një fushatë e cila vërtet nisi shpejt, por arriti dhe të organizoi shumë shpejt. Struktura e Partisë Demokratike u ngritën, i ndezën motorët e tyre vërtet shpejt, unë për këtë jam i kënaqur, dhe ndjejmë një frymë që është përditë në rritje. Jo vetëm nga java në javë kemi parë ndryshim të klimës, por në ditët e fundit duket shumë fort se si fryma po ndryshon pozitivisht. Njerëzit janë gjithmonë më të çliruar, janë të çliruar jo vetëm për të shprehur pakënaqësinë e tyre, tashmë jo vetëm në nz, po na e thon haptazi për ditë në ato takime që unë dhe kolegët mi kemi patur për ditë derm-der. Kemi shkuar në biznese, kemi trokitur në dyer, kemi trakuar individ të thjesht, apo përfaqësues komunitetesh, grupesh interesi, apo personat të cilët kanë influencët e tyre në komunitetet përkatëse, të gjithë këta, po në japin një mështetje gjithmonë në rritë. Cilat janë problemet kryesore që ju ngrenë qytetarët, zotë Bylybashi, dhe qëfar ju premtoni ju që, dhe si mund t'ja uzgjidhni këto probleme? Për Durrësin referohem. Flasë gjithmonë për Durrësin, po Durrësi ka të mirën, që tjetë dhe një model përfajsuës i të gjitha aspekteve të gjithë problematikës që ka dhe Shqipëria. Shtu që kur bëm fushat në Durrës, e ke të gjithë programi që ka një parti politike, është i ekspozushëm në të gjithë detajet e ti. Problemi themelor që ka në qytetarë dursak është ekonomia. Varfëria është e skajshme. Sidomos në zonat periferike, po dhe në mes edhe në qendrën e qytetit, bizneset e kanë ndjerë thellësisht përkisimin e vazhdueshëm të ekonomisë, rënien drastike të fuqisë blerëse, represionin jo vetëm me taksa të larta, por edhe nëpërmjet gjobash të cilat kanë goditur selektivisht në mënyrë politike shpeshherë, po tashmë është masive. Një shtet i cili po dështon, ky shteti Edi Ramës, i cili bazohet, si që vetë ai e publicizon, do të ndërtoj shtet me gjoba, pra shtet gjobaxhi, këtë po e ndjejnë të gjithë bizneset, biznesi madh, po mbi gjitha biznesi vogël, i cili është një shumësi në qytetin e Durrësit dhe në të gjithë qarkun e Durrësit dhe kudo në Shqipëri, e ka ndjerë në këto vitet e fundit për ditë e më shumë. Pra, kemi një ekonomi e cila është kryefjala, ekonomi të rënuar që është kryefjala e halleve që kanë qytetarë dursak, biznesi dursak, pa punësia, mungesa investimi që jep, do t'jip të zhvillim qytetit, të gjitha këto janë, po themi, boshti kryesor i probleme që përkon me fushatën e Partisë Demokratike. Ju e keni vënë re që fushatë e Partisë Demokratike është e qëndruar në mënyrë thelpsore tek ekonomia, një ofertë politike, ekonomike që bën të zhvillohet ekonomia e individit,
dhe jo atyre 4-5 miqve të kryeministrit. Zoti Birkbashi, duke referuar zgjedhjeve të kaluara, shikon që PD-ja ose i ka humbjet më të mëdha në Durrës në disa zona ku kanë qenë bastione, përpërmend zonën e Shkozetit, zonën e plazhit, apo dhe zonët e tjera. Nga kontaktet që keni, nga ato indikatorë që keni, si keni, shikoni situatën reale në këtë zona dhe a i trembeni realisht fenomenit të shit blerjes së votës, cilin ju e keni përmendur shpesh dhe a ekziston mundësia e këtij fenomeni dhe aktualisht? Tashmë nuk besoj që është sekret fenomeni shit blerjes së votës. Nuk është më as një sekret publik siç ishte para 2 vitesh. Në shkuptim që të gjithë flistin për të në tavolinat ku uleshin, por askush nuk e denoncon të haptazi. Një fenomen që nuk fillon në asë në 2013 apo në 2015, ndoshta është më i vjetër se sa kaq, por për masat dhe dimensionin që ka marrë, sidomos vitin 2015 dhe përsëri shohim të njëjtat dimensione dhe kësaj radhe, tentativa së paku, janë të tilla që kanë kthyer një fenomen shumë të rënd, të tillë që parlamenti shqiptar me presionin e fortë të opozitës në marrëveshjen që u bë me 18 maj a shpërsoj në mënyrë drastike kodin penal, duke bërë shitblerjen e votës një vepër të rëndë penale, vepër korrupsioni, e cila do t'i kushton të shumë rëndë edhe ati që e ble votën, pra ati agentit shitblerës të partijës, qoftë ai një drejtor apo një përgjegjës që kërkon të mbaj vendin e punës, duke bler vota halëgjinsh, qoftë kriminelit i cili synon të blej votët, por dhe ata që e shesin votën të tyre. Pra kjo nuk përjashton as atë që e shet votën tyre. Pra është një fenomen shumë i rënd dhe do të ketë me siguri ndëshkime të cilët do të vendosin një standard të ri në ta. Një gjanë si mjetëmarrje, së si është i dënushëm, është i dënushëm si ai që i jep por dhe ai që merr. Po, sepse tashmë përse për këtë funksion. Tashmë shitblerja e votës, qoftë me nëpërmjet dhënies para për votën, marrjen e kartës identitetit apo ofrimi i një vendi pune, në këmbim të votës, ofrimi i legalizimit të ndërtese, ofrimi i bërjes një shërbimi publik, pra favoret publike, ato që në fakt janë shërbime publike normale, të gjitha këto konsiderohen korrupsion dhe ndëshkohen si krim i rënd. Pra ndëshkimi do të jenë me burgime të rënda dhe më pas për gjithë ata që mendojnë se mund mbajnë vendin e punës qoftë PS-s apo të LSI-s, të dyja palët janë hedhur me agresivitet, sidomos këta të fundit, siç duket e kanë parë me si një mënyrë të shumë mënyrë më efikase që kanë në dispozicion. Këta jo vetëm që do marrin dënime të rënda, por do të kenë edhe ndalimin nga ligji dekriminalizimit për 20 vite të ushtrojnë funksione publike. Pra, në këtë aspekt do të ketë goditje gjithmonë, edhe tani edhe më pas. Gjurmët janë atje, gjitha informacioni është mbledhur nga strukturat ligjzbatuese. A mendoni që ta sporta zona, është një garanci për ta bllokuar këtë fenomen? Këto zona që ju përmendët janë goditur shumë fort nga kjo makinerë kriminale. Referoni Shkozetit dhe plazhit. Shkozeti, plazhi apo në zona tjera tashmë janë hedhur si një lukuni edhe në zonat rurale, në zonat caktuara rurale, duke u përpjekur të blejnë votë, duke përdorur para jo vetëm të korrupsionit gjigant që kanë bërë këto kohë me milionat e eurove të qoftë betonit apo të gjithë llojet koncesioneve në qytet apo të jashtë, para që ka ardhur nga Tirana, nga qendra, nga ndërmarrje të mëdha kombëtare, të cilët kanë derdhur tashmë para për të fituar mandatet në Durrës. Jo vetëm kjo, po dhe paraja kriminale nga trafiqet e drogës, edhe ajo është e dukshme, edhe ajo do të goditet, po goditet ndërkohë. Informacioni im është që janë persona të cilët po e bëjnë këtë, janë në gjurmim ndërkohë nga organet ligjzbatuese. Kështu që do të janë dëgjojnë këmbanën më pas të gjitha. Sa garanci jep task force-a për të mbajtur në kontrol një situatë të tillë? A mendoni që mund ta kryejë kjo organizëm deri diku këtë mision? Task force-a në fakt detyrën kryesore e ka për këtë sigurisht, po ka një detyrë kryesore për administratën. Në fakt un kam parë që pas po themi marrëveshjes politike e cila e përfshiu këtë element të rëndësishëm dhe ngritjes së task force-e, kam parë ministrat teknik të jenë shumë aktiv, apo drejtorit të cilët ndryshuan leadershipin nga politik në një leadership më teknik.
Kam parë që tjenë agresiv në këtë drejtim, në dinin time edhe në Durrës ka patur një seri ndëshkimesh, po jo vetëm në Durrës, në gjithë Shqipërinë, shkarkime, kallëzime penale, për punësimet paligjshme, për përdorimin e administratës në fushat zgjedhore, largime nga detyra duke filluar nga nivele specialisht deri tek nivele drejtoresh. Mësuesit gjithashtu tashmë unë kam parë që drejtoritë rajonale në gjithë Shqipërinë po edhe në Durrës gjithashtu shoh që është gjithmonë më vështirë që të përdoren siç përdoresh më parë në fushat zgjedhore. Kështu që historitë e shëmtuara të vitit 2015, po qoftë të shkuar, nuk ka rëndësi, ne duhet ta kapusim një herë mirë me së pat përdorimin politik zgjedhor të administratës publike, një aset që duhet të jetë i shqiptarëve, qytetarëve të Durrësit apo dhe më gjerë, duhet ta kapusim këtë sepse është një turp që në vitin 2015, një nga shkeljet më të rënda që konstaton ose bëhet diri është cënimi i të drejtës për të votuar të lirë pa frikë nga ndëshkimi, duke referuar presionit që i bësh administratës publike të votonin për ndryshe u mbitin vendin e punës. Jo më lart se sa sot është bërë presion për të marrë pjesë në mitingun më të fundit, po edhe dje gjithashtu në mitingun e dy partive kryesore të mazhorancës, përndryshe njerëzit rrezikojnë vendin e punës. Sigurisht task force-a është në ndjekje të këtyre problemeve. Ku më konkretisht zoti Bilbashi? Të dyja forcat politike kanë bërë këtë në ato institucione shtetërore që ato kanë në kontroll. Që kanë kontroll. Në fakt ka pasur akuza mjaft ashpre nga zoti Meta, i cili ka quajtur task force-un dhe si një Gestapo. Në qoftë se zoti Meta i duket zbatimi i ligjit ashtu siç është, por në kundërshtim me modelin hiperkorruptiv që kanë tashmë kanë ngritur ata dhe Partia Socialiste në përdorimin e administratës si makineri votash, i duket si Gestapo është problemi i tij, duhet ta rikualifikoj konceptimin e tij mbi shtetin. Për më tepër që është e papranueshme që në funksionin e presidentit zgjedhur pak ditë nga betimi që duhet bëj, është hedhur në mënyrë shfrenuar në një fushat në një fushat zgjedhore. Ka një kryetar tashmë partia, nuk mund të jetë kukull kryetare asaj partie që të mos i bëhet pyetja cili është kryetari prej atyre të dyve. Kështu që është problemi i tij për ta rikualifikuar, është kreu i shtetit shumë shpejt e periodoi, është mirë që të bëj të kuptojë që zbatimi i ligjit, edhe kur është i ashpër, është zbatimi i ligjit. Zyrtarët politik të PS-s, LSI-s apo kujtdo qoftë, të cilët përdoren administrat e kanë vendin të së paku jashtë administrate, por pse jo edhe pas hekura. Zoti Bilbashi, duke që dy forcat kryesore të mazhorancës, qoftë PS dhe LSI, kanë kushtuar rëndësi numrit, madje marrin si shembull modelit e pjesëmarrjes në mitingjet elektorale. Zoti Rama nga Durrësi ka nxjerrë dhe foto ku ka treguar pjesëmarrjen e ulët të LSI-s në Berat, nikoj që dhe zoti Meta ka deklaruar se çdo gjë është një gënjeshtër, madje ai ka deklaruar se Durrësi do të përmbytet nga njerëzit në miting. Ju në çka ndërvështrime shikoni këto tubime elektorale? Në këtë garë ku dy partitë kryesore të mazhorancës po shqyen me njëra tjetrën për treguar numra, për treguar mbështetje të tjera, nxjerrin flamujt dhe godasim me shkopin të flamujve njëri tjetrin, ajo që mua më intereson është një fushat krejtësisht qytetare, absolutisht e qetë, e fokusuar të problemet që ka qytetari si është, individi si pun marrës, apo individi si pun dhënës, biznesmen, problemet e ti me taksat, pra ulljen e taksave, ulljen e kostove, ulljen e çmimit të energjisë apo të karburantit, thjeshtimin e shtetit, zvoglimin e shtetit në mënyrë që mos t'i qëndrojnë kurriz si gjobaxhi apo taksidar me sopat në kurriz biznesit. Ati që prodhon vend pune, që prodhon prosperitet. Pra, fokusi i ynë ka qenë një fushat pozitive e qetë, duke shpalosur programin ekonomik, si t'i bëtë shqiptarve jeta më e mirë. Ndërkohë që kemi këto dy forcat të cilat në mënyrë fare agresive janë turur tashmë njëri tjetër që tregon se çfarë koalicioni ka qepur për shqiptarët. Sigurisht që pazari është prishur rënd dhe për një pazar të prishur rënd janë gati të vrasin njëri tjetrin. Ajo ne intereson shumë pak. Numrat e tyre nuk na bëjnë pikën e përshtypjes. Ajo që është në interesin ton, jo vetëm që numrat po tregojnë pati, jo më larg se sa dje pati në miting të dështuar të kryeministrit në Shijak, po kështu në Durrës ishte as pak një miting. Po themi që po
kjo nuk ka një rëndësi të madhe. Sforco e madhe LSI-s për të bërë mitingun e saj sot. Ne jemi duke fokusuar tek qytetari. Unë përfitoj nga rasti që të bëj thirrje qytetarëve që në mënyrën më të lirë të mundshme, pas një lloj presioni dhe detyrimi, po thjesht duke ndjerë momentin e ndryshimit, erën e ndryshimit, atë që i çon faktin qytetarët ata që do përfitojnë dhe jo ato pak biznesmen që janë rrotull pushtetit, të vinë nesër në mitingun që zhvillon, mitingun përmbyllës të fushatës zgjedhore të Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit, i cili zhvillohet nesër në ora 6 fillon ky miting tek amfiteatri antik pranë xhamisë, pranë bashkisë. Ai do të jetë një përmbyllje shumë dinjitoze, një fushate qytetare e cila në fokus saj ka pas qytetarin Durrësak, qytetarin Krutan, qytetarin Shijakut apo zonat rurale, pikërisht për t'i ofruar atyre zgjidhje. I ftojmë nesër, e përsëris në ora 6, ma lejoni ta bëj këtë ftesë. Në ora 6 tek amfiteatri antik është ky miting përmbyllës ku do të jetë dhe vetë kryetari i Partisë Demokratike Zoti Bashk. Ka ndonjë domethënie zgjedhje e këtij objekti antik pikërisht për zhvilluar këtë miting? Është një nga vendet ose një nga vendet më simbol të qytetit Durrësit. Amfiteatri antik është një amfiteatr, është një vend. Më duket sikur një shmang sheshit ndërtuar nga Zoti Tako. Është nuk ka pikën e rëndësisë kjo, domethënë ne kemi gjetur një vend i cili gjykojmë ka dhe simbolikën e tij përfaqësuese, një simbolik që ndër të tjera jo vetëm përfaqëson qytetin, por përfaqëson dhe një kulturë dhe identitet shumë të fortë, atë që pikërisht Zoti Tako po e varros me beton. E ka varrosur në sheshin e bashkisë, ndërkohë që fshiu një memorie të fillimit të shekullit 20 që ishte shumë e bukur, ashtu siç ishte, gjithë ne qytetarët Durrësak kemi kujtimet tona nga fëminia dhe Zoti Tako e ktheu në si një shesh lindjes mesme, me gjithë respektin, por nuk është pjesë e kulturës mesdhetare të qytetit Durrësit. Nga ana tjetër, kemi nën atë beton që i shtroi në sheshin e qytetit është dhe antikiteti, i cili mund të ishte vlerësuar duke i dhënë vlerë jo vetëm identitare, kulturore qytetit Durrësit, po dhe vlerë turistike, ekonomike për qytetit Durrësit. Po ai nuk ndaloi dhe po kështu në mënyrë mizore ka shkatruar identitetin e Durrësit pak qindra metra më tutje me atë që ai quan Veliera, po që tashmë duket i gërmadh e frikshme betoni, e cile që ndron mbi kokë kulturës 3000 vjeçare durrësake. Atëre, Zoti Bëlguashi, duke menduar se trajtuam disa nga çështjet që kanë bërë me aktualitetin politik, por në prag dhe të zgjedhjeve, unë ju falenderoj për bisedën, ju falenderoj dhe ju të nderuar të rishikues, dhe të shikojmë bashkë në emisionet e ardhshme. Faleminderit.